Nida të përshëndet, çfarë po ndodh në Kavaj? Përshëndetje Gjoj, si kurse edhe në disa qytetet të tjera të vëndit tonë dhe simpatizant partisë demokratike dhe të opozitës aktuale kanë zhvilluar një protestë për para shkollës nëndvjeçare tre dëshmorët në qytetin e Kavajës për zhvendosjen e KZZ-s ngritur në palestrën e kësaj zone. Ata kanë lënë afat në fakt deri në orën 14 të ditës së sotme, 14 aktual në 16 aktualisht ndodhemi, por e kanë shtyr këtë afat deri në orën 20 të mbrëmjes dhe në qoftë nuk respektohet dekreti i presidentit Meta për anulimin e zgjedhjeve të qeshorit dhe materialet zgjedhore të zhvendosen nga kjo KZZ, atëherë do të ketë protesta të vazhdueshme nga simpatizantët e Partisë Demokratike dhe ata të LSI-s në qytetin e Kavajës. Pak ditë më parë, kryebashkiaku Isa Sakja i ka dërguar një kërkesë zyrtare Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ministrit të Brendshëm Leshaj dhe Prefektit të Qarkut të Tiranës dhe më datën 14 qershor për të ndërprerë të gjitha veprimet të afishimeve të listave të zgjedhjeve në KZZ numër 42. Mirë, ishte në raportim kolegu Leonida Musaj.